Jemi bashkë me Europoan, jemi ngyral për ndryshe, por unë thash edhe pak zmajeret, ka qenë knatësi dhe është knatësi kur i kemi motrat ka bashi për ndryshe në studion e improvizuar të emisioni një kafe. Milabin ashtë ma te për gjatë të tyre ditëve sa kemi qëndru dhe bashkë. Ona, Arta, mirë se keni arë një kafe Milabin. Mirë se i gjatëm, mirë se i gjatëm. Për ndryshe, për anisi kështu, kur fitove edhe fakt edhe në te emisioni ja bënë surprizë Artës dhe shkove i the drejt Rivierës Turke. Po gjatë këtyre 7 ditëve, qysh ke përgjësi për jetimi juj edhe udhëtimi juj? Përgjësi ke shumë... Prej kur fitove? Prej kur fitova, është histori e gotë, kena me me që të gjatë, po erdha papritu në në dhe erdha shumë vonë në event. Faktu arda pat me knu dhe thashu ki hajtë se po vi rri edhe pak me ty, edhe ti më ftove, thashu bon dy, edhe erdha ajo qika, tha që tha që ta numra, tha mani që aty tha se nështë fitoni diçka, tha edhe është një lojsh për blyse, thashu ok, edhe unë sot që kom fitu në herë që shto, edhe në thashu së besova e që mund dhe me ndodhë, edhe në fund, ndodhë dhe tipi, kapi numrin 59, thashu hajtë unë kështë, asë tut një që dore. Edhe dola, më ndi e gjitha numrin Adnanit, që ke shumë interesant. Tani, thash Artës, s'kena qenë asë njëherë në përshim bashkë, kështë... Ashtë të repar? Po, që përshkojmë. Edhe, për shumë lina shku për gjithë ndama, s'kjo shku me qikat e agjës, ose unë me shësni, po... Edhe s'di pëse s'kena përfundu kërë bashkë, që kjo ke shumë najzë, që... Jena bashkë. Masi që jemi... Masi që ta të mjera e parë, kështu. Është hera e parë që ju dy gati jeni bashkë në vëllëtim. Apo më ishit me dy runën në atë jetën edhe në pushim? Po na banuim bashkë, a dhe në dyqysh... Masë jetojmë bashkë, po, në pushim, po se po. Edhe në fakt, prej që ka ardhë në Prishtinë edhe jena... Na gjithë jena konë shumë afërmë një në atë jetërën, po kur unë jërë në Prishtinë edhe kjo mpej, pak jena konë matë ndome. Edhe kjo ku o konë si mu i mjallë që ti motrave. Shtë që najtë shumë jena, mirë që jena e kena një në tjetërën. Gjatëre, 7 ditëve përjetut, e shijut? Po, shumë relaxing dhe që shkë vend të përnajtë. A mu po më pëllqen që ka shumë natyrë edhe zëgjë shumë të në kohën një në ashtë të bu muzikë. Edhe najtë se këto vendet, do më thonë këtë jënë të bukra, hotelet jënë shumë komode e këtë, po fakti që ka shumë natyrë këto e bënë shumë atë bukur edhe shambull natën dhe momente që po janë ashtë hona të reflektu në diti edhe valë të ndëgju po do këtë shumë relaxu të këndshme. Po ekipi? Që pa pritë e pa kujtu u bo të më të ekipi u bo pa pritë më se shumë najsë me pas gjellë që ka që ma mirë së është bo kështu që po kalujem shumë mirë Adnani që është që ka arë se në kështë bo nështë ta pak bajat po me hajgarët e ti Violeta si një lule kështu që është e omel shërbet edhe mirë të mo e në dritë super najsë edhe jo shumë mirë ja kalëzë që shumica po valzojnë shumë mirë po për kena kështu tripat mjë të valzimit në mbramje. Po se cilin atë botën e vetë, po kanë qep një mësua din hapa e kështu të anë, kështu që e interesant. Gjatë të rështat dritve, shumë për jetem. Ania, iftari, Loja. Ate, Loj. Po thëm, Loja. Loja kini me po, edhe ju më gëzu që ndriti se ka kopë në kamerë kështu kur ju më rëdzune. Momentin, bash momentin. Ki bash momentin, se dhe isha. Qa gjina, ish bo si gurt far mim në Instagram adikas, që ishë ju më komin për tretë shkollë për më doker. Gënë, komë shqit. Veç kërë e këna ndihë kërësimen. Edhe, menoj që kanë mi pa në gjirime tjera ato pomje që jëmë me sheja, unë të ziza, kështë futë. Si tatu. Ama, unë jëmë tutë shumë, se kjo është një farë baksuz, edhe kur smuët kjo, dy që është hubë krejta, dhe nësë është zota në esanë edhe mu më shtinethet, edhe kur e pova, thash ku isha dhe se ka thri naj. Oprish pushime. Krejt shumë keq, adin edhe të një uafova afer, pas që bili pohëmunet me hes, thash okej. Ama, kje interesant se Adnani bëjka i gore kur zova une, a i kështu shumë efsh piko krejt sanet, në përgjësi ju se bëjkto, se kishin ati për shambull lëndimet e tripa, po kur lëndova une, i vike me kesh, edhe ona, unë të ushëru aty të kyqë i kyqë, kjo këthi, babes e së shtegore. Se e prit
pita, e pita, e pita. Bo më mund të shtaj gojë. Ma e forta e krejt kësoj, ku ka qenë mas 2 ditëve, dhe me thonë dërzu mjes të artës, edhe ekipi prapë të tojnë, hajde qkojmë të topogonat, hajde qkojmë në atë pjesën, ku janë edhe shumica e lojnave tjera. Edhe Adnani thot, okay, hajde shkojmë, se duhet me shku edhe tha, me quni lullet, tha, këte rëzumja e artës. Po ndodhi rëzumet. Rëzumet, kush e kish e vesh, kanë thonë. Së që aje bajt në shnet, visi se po më vjen keqë që si më kunë që atë me po, adin se isha dik të kish, po... Ne jese, mirë bollë, ju pas ka kryrë. Jo, mirë, aje kishë kryrë letë, kështu, si shkon falëndimi. Po, Adnani ishtë të tanë, apë të qapër kështu në kësi raste. Në, në gjithë që mas në, të janë shkëtë e ke për ju këqyri. Kam zërë, kem prëmë të u këthy për i dorkës, edhe të u kalu ka bazeni, edhe kjo... Qështu, po hec me to, kështu adin si të ja bu fure, edhe po hec kështu ka dalë, veç kërë ka shty ka... Une, kapa ka kështu për dore, se ke mu afru kështu hajgore edhe kapa për dore, për shty kështu adin, o, pijë bre mami, të si e normali dhike, as nuk qyrë, më se ka njeri kishtë në unë. Kështu, po janë... Po asë gjithë në unë drejtë si... është interesant se për të lasim për të, për ndodhit dhe më tënë brapa kamerave, kështë që nuk ka të ndalën kur heq. Cili ka qenë momente ma i veçanti ju, i ju e dyja veçanti? Qka veçanje? Une, fotografi që e për Jonës. Ne, edhe unë bëj fatë të një, e ku marrë dorën që të shë. Po, veç nuk... Unë e diqysh edhe kom qef, abden, nuk e njën ti për shambull si ashtë të për... Si obligim. Po, se nuk thot edhe nuk priton me më thonë se si a bëj bajat, adin veq i tam, kom e ti përdo fatë shumë njëna. Kjo ka qef më bëfatë. Unë s'kom qef më bëfatë. Kom qef më bëfatë, po vetë një bëfatë dikujna shumë pritoj. Po, e keni vrejt që ka qef më bëfatë. E kam vrejt edhe tjetë, po. E mendoj, Ania ka qenë momenti nice, kështë, edhe ka pas interesant edhe në shku më parti. Plus që në në shumë kongë tonë, pak shqipë në me kalzu që jene shqiptarë. Edhe të thoni, i kem shti kejt me bu shqiponi. Po, kështë që e oko nice, po kejt... Së po më me vequ diçka kështu me thënë që kja ma e mira, se kejt vendit dyqysh për ka se cili atë bukurin e vetë ose hjeshin e vetë, adin, shumë nice. Okej, artë për anën, si pas të e ka qenë momenti ma i veqa, edhe ma interesant edhe diçka ma ndryshe? Dhe më të menoj pak, ndështa fakti që ka kënu unë, në një e kanë të vita, po menoj që ajo është ma ndryshe, edhe kjo gjithmonë është shumë kështu... në gjendje me entertain edhe me njëherë ashto e mori i vike shumë natural edhe nështëta që ajo kësha pas në thonë. A të rëgoj une? Ma e veçan të arë se ona ka gjiru spat. Unë më starru krejtë! E vërtej. Kanis, pa prit e pa kujtu. Kjo u kuon kejtë pa hiri edhe në fakt u kuon iniciativa Ljobis se unë së kësha mendu qatë shumë. Me mja njësë këto me bo videoklipi, më ka shku me endja, po të isha së është e mëndshme. Kështë që falim dirit që tu ka kujtu ty, edhe endriti i ka bo dëgjirimet paper të bukra, edhe qaja të janija që ketë, e uvara, kështë që me pas dosht, me bu një videoklip të tjilë, së shdojlë, e që kjo një me po, të këtë pas në rruje, wow. Ka njësë që ta kujtojnë këto? Po, ka njësë që ta kujtojnë edhe me bu klipin, edhe ta qesin me në që ej, që se ki bu. Qështë që ki punu diqka? Po, ki punu diqka, ki nëzirë në dritë diqka. Okej, po ndalim të kjo dyjat. Unë e thashtë edhe me pillim të misionit. Është shumë e vështirë ku faktik është dy motrat edhe dyjat janë këngëtare. Edhe në fakt, dyjat jetonin bashkë. A ndonë do njëre me a vesh sandin e artës dhe arta me tonë pritë se kom dash me vesh unë në skenë, apo arta me vesh dhe me tonë fustanin tënë e me tonë pse e veshe, se kom dash unë me vesh edhe kom ramjën. Po, ndodhë, bile këtë këtë më pushëm, diçka në qëta farmirë ka, i pata kështu të ljoma, dhe në që jenë të ngosht të amën. Për vetë, i mura se përsh do deti ku marrë ka një partesha, dhe në di kështu mbrami edhe ditën, kjo e kështë marrë, do e kështë ljone, kështu, ku përsh. E se pitaj mu bugati, diqysh me menu për shtatë dhe që ka me vesh. Po të shu menu, të ashtë. Po pitaj me menu për nesë që ka me vesh, ljone shtatë dhe Po tani, kur jom këthy, i ku marrë, i ka shti i ka leo.
Juve, nuk i kom lo, se s'po ta nevoj veç i loga. Ishtë një nuja fe. Edhe që një kërë. Këmë një ramë kusht. Thash më të më kinë mu. Ama thash më alen më mungi. Nuk më thëtë për që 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 njëherë thash, po ndodhë edhe për kësi, për shamull kena foto, edhe thujem, aje, kom vesh shtonë foto, e kom qita, adin tash me vesh një naj tjetër, ose ndodhë edhe orta, po e vesim një naj tjetërën, tash, adin për shamull, a ki pas shtonë, pa i bo bajat vetë tesh atë njëherë, adin kështë që i ki për qefi, nuk ja veshim një naj tjetërës. A ndodhë me pas konflikte bashkë? Po, ku të fundit, po mene jemi konë shumë të jetu jetë ndryshe, e tashti që po kemi shumë ma shumë përbashk ta, se po jetojmë bashk, edhe po jadim një atjetrës edhe mundimet, edhe vujtjet, edhe mërzit, për shambull ose gëzimet e kejt, është pak ma ndryshe, se ki konsiderot dhe i dikuj tani, nuk, dështa e shë pak që sësh në disponim edhe më nësh mja ndrejsh disponimin vend që mi atesh për diçka pa lidhje, ose përsanë që si avrinë mu diskutu. Ndodhë një unë asë është ma mirë tjetër atë një. Si dëmas, me kalimin e kose e kuptan që në fakt nuk javrinë me diskutu për kërgjo. Njerëzit nëse të njohin, kanë me di që shmosil për atë e me trujt pak kër je pa qef ose kër jenë gëzem me di që shmosil dhe tani funksionan. Ja kena edhim një tjetërën ku me prejke, ku mës me prejke që më punë mirë, mës më lezë. Sa i ndimoni njërën atjetërës me përzgjedhën e garderobës për paracitje skenike ose sa i ndimoni njërën atjetërës për përzgjedhën e kongëve? Gjatë gjithë kohës konsultohemi. Aden kena orta për shumë veshët... Najmi stile ndryshe kështë. Veshët, më thëta mjë që kjo ka njaj bëndë kombinime. Me noj, në të kytami, ndokit mirë tani kur t'i veshë të merë, po gjithë... Përfundujmë në gjërat mija me konsultimin njërë. Ose edhe kongët, kongët i kemi, edhe te kongët i në ndryshë kemi stile. Po, kena shi e tjera. Une deri tash këm pas qef me konkret tekse personale edhe gjithë shka me paracit jetën tame, rukëtimin deri tash që e këm pas, mu paracit edhe në kongë. Po... Tash me kalimin e kohës është faza, qysh ki qef për shembull. Për momentin qysh ndihesh? Unë për veti këngë ti kam ndodh që shkruaj tekstin, qysh jam unë çatu në atë moment, edhe nuk mund për shembull të shkoj në studio hajde tash për shkruaj, edhe ndodh natyrshëm. Edhe kështu që çashtu qysh ndodh natyrshëm kam qef edhe me shpreh, se si të më ndron dikush që po ne çshtu më ndën, atë s'jam tani unë. Kështu që kam vendosur kohë të fundit jam më me një the guts që thonë, atë në zemrën tonë. Edhe definitivisht jetë më mirë kur e nin veten mirë. Tek pjesa e kongës, a ndërhyni tek Via Melodika? Po, jetë të njëna tjetra? Po. Po, ndërhym. Ndodhë që edhe në studio përshkojmë... Aden, jeta që nga ka pashku që tashtë që jena të jetu bashkë, po nga shtimë në bokecanët bashkë. Aden, dy që jena shumë të involvu me njëna tjetra në jetë, edhe përshkojmë nga në studio për shambull, hajtë arë që përmenën të përshta, ose hajtë anë të që përmenën për këta. Edhe është mirë më ndru vijat se cila ka për shambull një vit vetën, një stil të vetën, e tani kërë e bënd të për tjetër kënë, është të ndikon tjetër me knutë se kërë një mënyrë tjetër. Njëna e bardë, njëna e zeza, këni me ndu në i duhet? Po, kena me ndu edhe jena në diskutime kështë, veqë se kena vendu sa lo qka sakt. Duhet me bu se po më nëjë ka ardhë koha, ose do t'i vje koha, po kongë të rinë dhe qysh ashtë... Në arkivë. Në arkivë edhe tani, kur të shumë... Edhe ti po atë një deshë në punë. Më së qenë li ato. Unë e di që edhe vlavë këndën, po këndonën tjetër të familjes, dikush tjetër, për pos juve fëmijëve, nëna, baba? Po, dhe ta këndojnë, actually. Po, shumë mirë, në fakt. Babi Ilahi ka qef me kënu shpesh, edhe ka një kur kënan kështu. E thirim telefon edhe i kënojnë a bashk me ta. Po, kënojnë dytë shumë mirë, gjyshin e kem pas rapsat. Qiftelia. Po, edhe... Adin, menoj që vjen për i qasaj. Ka ona mamit këndojnë... Po, menoj kështu për qef i kënojnë, po për një me kënojnë këtë mirë. Edhe ka babi janë që... Adin, janë t'i involvu në artë, nuk janë veç hajtë, ashtu e të këna një qatë e palinje. Kështë që edhe nështë është familjarisht kjo. Babi Rapsaj, edhe nënën, a gjushi Rapsaj, dhe me thonë babi, dhe me thonë Ilahi, ju
krej tjetër. Po tash po duhet me ecë me kohën. Po na jena rrit, unë në fakt edhe na knojmë lahi kanë me babin, po nuk është diçka që mundesh të më qit në televizion ose me përpunu ti, se është mendoj që duhet me pas një rregull tjetër ajo puna, den duhet. Unë mendoj që është shumë personale çaja ndjen kur knon lahi, a kupton? Edhe është na që kena me babin nuk mundem dyqysh me qit publikisht, edhe me kallzu që ato, se dyqysh është shumë adin që sone po kënoj lahi, ose adin edhe na kena personale, kena që të raport me babin, edhe po dojmë e muaj që ashtu, adin është shumë e shajnë për njëve, kështu që nuk menoj që gjithë shka do të gjithë me dalë, tash me kallzu, adin, so vjen kuha që e për shambu kjo moment, e na kena njëna rrit me kong anglisht, dyqysh me Whitney Houstonin, me Mariah Carey, edhe babi gjithë nga ka thonë, haj, këna një qikat e mija, këmë stanin, adin, edhe ku i shite ka ndit që qikat e ka bashve, motrat, jenë të knu, adin, këna një më stjalin, se s'pëna pengën një kërgju, edhe kongin e pare kena pas, cica, cica lonin, gilin po që e përshëndetën. Dhe që mahova dhe të bukit me koreografi edhe. Kena pas i dollë, dhe gilin. Kur flasim tek muzika edhe tek pjesa vetat edhe te Ilahia, un s'po do më fut sot me këtu Ilahi për po me rapsa diçka më shtel ja, ju ka shku na herë, kështu a keni kënu na herë. Po, kena këndu, sidomos me dojt, sa ta kanë qef, kur të vim për jashtit, atë më mblje dhe asë sofra, edhe doja jem, këna të, unë ta ka zi teksin të kënad. E që kështu ma bërë, me dvo gërë, në të shku këna mërës, edhe të din shumë mirë, këna me mu. E kështu që, po, kena kënu, atë dhe në kënë. Hajri dhe në pashën, pak e dina kështu. Të është që kena marë seriosisht këtë varë punë. Dhe të orë të dhe me marë shtetit dhe me dalë zlavë. Dhe të gjithë atë e të kojë të iri. Dhe nini. Me se shumë të bukra. Është një kong e vjetër që është e këti. Amor plumë me kratë të shkrumë, ka shumë kohë kem betë pa punë. Fluturojshe, qitë ka shkojshe, qojshe ata që janë gjumë. Fluturojshe, qitë ka shkojshe, qojshe ata që janë gjumë. Eteja, shumë është e bukur. Okej, pëndala tek sezona. On të kesh në gjumë të parë. Është Konga, by the way. Titulli Konga. Titulli Konga. Bravo. Bravo, mërë. Të regom një ta, po më interesan me ditë puna e sezonës, po vjen sezona. Sa jeni të nga? Unë i kom datat e caktume kështë, edhe veqim ka presë që kjo përshim këtë kryhet, edhe kom i janë një skate run, edhe jënë do data që jënë matë mdoja, kështu në përvenë matë mdoja, edhe po menej, kena do të me marrë dhe artën me vete, edhe me bu një farë tripi interesant, kështu që të shumë. Do me thonë, datat, pyk. Datat, jënë, veç ka pak, i kam jetë vicit. Po mirë, e kena një farë ideje interesant, kështu që të shumë. Masa nga Tajlandis. Po, të relaksume. Te i në fund, kështë të gati për. Të më thonë, bateriat i më bërshë gjatë të redenë. Po bre, da falim dirë. Yes. Ona, unë e di, i më dëgjova, dhe më thonë, edhe demo që të cilat i ka, ka punu ma shumë. Art? Po janë kongët, që ashtu si demo, nëjësi pas në harumet i kalzuën, shumë keqë, janë shumë të bukra, duhet veç me caktu qëla ku qka tek, se për me punu qështë duhet, për e marrin krejt atë kohën e duhen, producent, atë tek shkryus, ata që i realizojnë videoklipet, etë. Kështë që menoj që në momentet e duhuna, kom e pas kong të reja gjithmonë, se unë kom premtu që për shdo muj kom e qitë kong të reja, po masis po jam e vetëmja që i qesa, për den duhuna me pas bashkëpuntor, nuk po bënë me, se kështu, do më thonë, përrim në studio të në kohën edhe gjatë gjithë kohës jemi të punu. Po duhet shumë e punu, definitivisht është puna e studios është e papritshme, edhe gjatë dushmë kohën dyqysh online studio që me nxirë diçka të mirë, edhe menojmë që punojnë ata mënë mjaftushëm, po jo, duhet hala shumë a shumë për me bëhë kankë mira. Okej, kështu që, onë,
e di që e kemi sezonën e verës edhe sëpare e pati të shnetën e pastaj gjithat mirat se përshkak se ju duhet aq ma te për shneta përshkak se vokalisht live edhe është kogja është problem për mirë mbajt gjithë shkafin. Unë veç për jëtëm falim dirit që ishit pjesë e një kafe më labim pjesë e këti tripi përshkak që kemi kalua dhe kemi pas momente shumë interes. Dishta veç edhe diqka me shtu. Krejt njerëzit, tash të të po aty edhe, një respekt shumë të madhë për këtë artistat në botë që janë edhe që ndoshta punojnë pa e ditë që ka ko me kuen rezultati, po punojnë pa e menu që ndoshta ka me pas gjësqysh suksesin të nesër men, po punoj me pasion edhe gjatë gjithë kohës këto që i kemi pa performancat, i kemi pa që ka për një me artistat të mdhej, që ndoshta nuk i kanë prek skenat të mdha botërore, po pa marë parasysh e bujnë qatë punë me shumë pasion, me shumë dashni. Gjithë kohës është në vendin e duhen që aty ku duhet me konë, edhe ty dishta me thonë që për gjithë suksesin që e ki, e meriton kështu komplet, se të të njoftë edhe në përdishmëri, e shë sa kreativ je, edhe sa i talentum je, të më thonë të na sferat, jo veç moderator, kështu që shumë shëndet e para, edhe shumë suksese, në përgjësi pa marë parasysh kush, pesojmë që gjithë mund keme kuon se e meriton. Fajti shumë. Ty të kom thonë ti. Atë janë një anë. Jo, po, na me të labit ke kjo. Edhe unë dishta me cekë, falim dirit labit që më keftua dit, edhe që ndodhi me kuon pjesë e kësaj këti pushimi. Falim dirit e Europos, që për një me edhe këta shumë jenë silë shumë mirë me neve, në kam pritë shumë mirë, jenë kujdes për gjithë qka. Edhe po, që tha dhe Arta, dhe në falimderit edhe për që tu ka kujtu ideja për videoklip, se për një me labi është shumë edhe styling kështu mirë, e kena bërë dosan e shumë interesant, keni mi po, edhe që ka që suksese, isha Allah gjithë të shumë mirë e ma mirë. Ama për më do kështë që ato sëndi ka ljona një, mu kërë si këna marë? Allah, më kanë gjithë. Një me që e rasti ma mirë, një vjetë një që nërë. Ja, e gabim, pa një qenare u këdhyu. Ama u përkujdesa u rëkoha, kështu që pa më diri për këtën dhe ju që është punë e madhe, dy qështë, okej, një qenare janë mjaftushëm, po dhe kejnati me dhjë nërësi. Dërsa gabimi ka qenë edhe i janë, tash po e marrë shambull se u hutum. U hutum me anije, me tripa. Jo, spoti, jo, deti, jo, piranja. Jo, adnoni të lëndishë. Jo, të djek, ganik, ne ju më së më prek, jo. Kështë që gjithka e ka atë arsyën e vetë se ka ndodhë. Për jo tëmë po që shnet, e këto momente është loja. Edhe është momenti faktike shumë interesant, po pasojat nuk vrehen edhe aq, po vrehen boll. Në thonë pikrisht të anës. Jo të anës, po të hartës. Okej, qëndroni bashkë me një kafe më labin, më sundoni nga ne, përshkak se kemi edhe shumë qka gjanat bukura interesante për t'ju sjellur. Këto momente shkojmë me momentet e lojes, cili grupe dhe ka qenë fitus, nuk po e zbulojmë këtu, e zbulojmë atje.